Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, kam sjellë mënyrën se si shfrytëzoj unë bukën vajate, cila përgatitet vetëm se me tre përbërës, cila është shumë e shishme, është krokante nga pjesa e jashme, kurse nga brendësia është e bukë. Besoj se kam ju pëlqy mënyra, kur ta shihni video në vazhdim. Për shfrytëzimin e bukës vajate na nevojitën tre përbërës, vezë, qumsht dhe kripë, dhe buka bajote. Gjovë se përgatitni me për masa më të mdoja, atëherë vetëm se shtoni sasinë e vezëve dhe të qumshtit, vezët i hedhin kështu me një enë më të madhe. Unë kam vezë fshati, ja shtoj kripën, kripë mund të shtoni si pas dëshirës, unë dikun kam shtu gjysëm lukët mesme, dhe një gotë të qajt 110 ml shemë qumsht, dhe masën me një piron, vetëm se e përzi mirë, gjeri sa ta formoj në mos homogene. Pasi kemi rrahur mirë vezët, kemi fitu një mos homogene, atëherë morim një tigan dhe hedhim vaj, hedhim dikun rrët 60-70 ml, dhe i zimzjarin të në temperaturë mesatare nxehim vajin. Vaji ka fillu që të nxehet, atëherë morim fetat e bukës vajote dhe i kalojmë në vezë. Kështu nga të dy anët i kalojmë dhe nga vezët direkt i vendosim në tigan tek vaji nxehur, që të skuqim mirë. Kështu në mënyrën e njëjtë veprojmë me gjithë fetat e bukës. Vërtet, për 5 minuta bëhet përgatitja dhe do ta konsumoni një mëngjes të shijshëm, sidomos vikendeve, ndonjëherë jeni të zgjuar, keni qejf që të dilni ta shijoni vikendin, të shëtitni, një mëngjes me gjithë familjen, një shpejt i shijshëm dhe do e shfrytëzoni bukën vajote. Dhe fetat e bukës i skuqi mirë nga jona dhe më pas i kthejmë në anën tjetër. Pas 3 minuta i kthejmë nga ana tjetër dhe nga ana tjetër i skuqim në mënyrën e njëjtë. Ju mund t'i bëni në një skuqje më të lehtë apo më shumë varet nga dëshira. Mirë po të skuqura më shumë më të mira janë. Dhe në mënyrën e njëjtë bëjmë skuqjen dhe nga ana tjetër. Pasi fetat e bukës janë skuqur mirë nga të dy anët, atëherë i largojmë nga vaji dhe i kalojmë në një pjatë ku kam shtruar të tej kuzhinë një përdorimçe që ti thithët vaji tepër fetave të bukës, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë. Dhe në mënyrën e njëjtë vazhdojmë dhe me bukën e ngelur duke kaluar nga të dy anët në përvezët e rrahura dhe më pas duke kaluar në rraj. Mënyra e njëjtë vazhdojmë tutje dhe me bukën e ngelur duke kërbuar nga të dy anët. Kemi përfundu me gjithë bukën vajate dhe tash është gati për konsumim. Dhe mëngjesi është gati, buka ka dalë shumë shumë e mirë, shkon shumë me çaj rusi, me prodhime qumështore, ta ndojmë pak,
dhe ta shifni se si ka dalë, vërtet ka dalë shumë shumë e mirë, se për mund t'i hedhë një spec të shtypur. Kjo është mënyra më tradoshura se si shpizoj unë bukën bajote, gjithë ju që e përgatisni në këtë mënyrë ju bëft mirë, bilmeqin nga sofra shqiptore deri në recetën e radhës.